Gjeta në mes. Dhe Danja nuk është nga këto vajza. Jo, Thua ti dhe unë kështu e besoj. Unë nuk i kam parë se çfarë kanë të njëri tjetrit. Unë thash Danja nuk është nga ato femrat që luan mbi veten e vet. Po. Dhe nuk e mendoj që kjo është një lojë dhe këta të dalin Jo është nga ai, jo është nga ai. Unë them. Unë të përmenda shembullin e Olës, jo unë them, edhe unë them. Se nuk po shkruaj, po them. Unë po të them. Dhe unë po të them rastin e Olës dhe në rastin e Olës është Aldo. Nuk është Daniela. Daniela thjesht e mbështeti dhe tha pyet Danielën që i kam thënë do i bëj provokim. E Daniela tha po. Pra Daniela mund të ketë mbështetur, por nuk luan me veten. Ky që ka listë dhe dosje për të gjithë dhe vjen tani e ke parë që ai nuk Një sekond se ti merr ti bën vetëm mënyrën tënde. Që të kuptojmë edhe njerë, Danja nuk luan me veten e vet, por ata po nxjerrin bisedat që kanë bërë bashkë 2 muaj e gjysmë dhe unë po them nesër, pas nesër do presim akoma çfarë do thonë për njëri tjetrin. Po. Se nuk e lëshuan gjithë brëshëri sot, jo. Ti je i sigurt. Situatën më të besueshme nëse nuk i nxjerrin ato gjëra. Ço do zgjen? Po nuk do dalin ti thonë ne u tallëm me ty sepse nuk është e paktë ajo që i tha Danjës. Atë nuk do e thot. Atë pjesën po bëjmë prank ose kështu. Po atëherë provokoj një situatën të vej ku të vej, pa dalën në sërdesë. Mua ajo që po them, ata do për të provokuar, për të ndezur vatra zjarre, shaktu atje të gjithë të bëjnë, për ata po nxjerrin çfarë kanë biseduar dhe çfarë kanë folur me njëri tjetrin 2 muaj e gjysmë. Se ne edhe po i nxorëm dhe po si nxorëm, prap njësoj unë do t'i sulmoj. Si njonin, si tjetrin dhe si tjetrin. Unë jam shumë kurioze të di se